Është rritur gjithnjë më shumë ndërgjegjësimi për kujdesin e mirëqenies fizike, të shkuarit në palestër, të ecurit, të bërit vrap, por kohët e fundit duket se është krijuar një trend i ri për gratë shtatzëna, nënat në pritje, të cilat kanë filluar të frekuentojnë palestra. Iva Shaba, gazetar i Redaksis, na sjell këtë reportazh. Po ndërkohë ne do të kemi mundësi të ndjekim reportazhin dhe t'i lëm shikuesve takim nesër në orën 13:20, mos harroni të na ndiqni, kemi shumë për të ofruar edhe nesër. Ndjekim materialin, ne takohemi nesër. Qëndroni me RTS. Mirupafshim. Sot do t'jemi në një prej palestrave të kryeqytetit për të mësuar më shumë për fitnessin, për mirëqenien, për ndikimin që ai ka në shëndetin ton fizike dhe mendor. Por mbi të gjitha do të flasim gjithashtu edhe për vajzat shtatzëna, të cilat ndjekin palestrën gjatë periudhës së tyre të shtatzanisë. Si ndikon ajo në shëndetin e tyre fizike dhe mendor? Këtë do ta mësojmë së bashku me instruktorin Adriatik Hoxha, i cili na pret tashmë. Përshëndetje Iva, mirëserve. A është e vërtet që vajzat vinë drejtohen në palestra vetëm gjatë periudhës së pranverës për të pasur një trup të bukur dhe të tonifikuar, apo tani më është kthyer në kulturë dhe vinë për gjatë gjithë vitit? Është e vërtet, tani është kthyer në kulturë, është kthyer në lifestyle, në domosdoshmëri, është bërë trend palestra në këto vitet e fundit. Edhe ndihet qartë fluksi në palestra gjatë gjithë vitit, të gocave kryesisht. Në këtë intervistë po e realizojmë gjatë orëve të paradites dhe unë shoh grupe të cilat sigurisht një grup i mbushur plot me vajza dhe zonja, dhe ajo që më bën përshtypje është edhe grup mosha, pasi shoh edhe grup mosha të ndryshme, të zonjave në mosh, por gjithashtu edhe të vajzave të reja. Si duket se është interesi? Programi që kam zgjedhur unë të praktikoj është program që i përfshin të gjitha grup moshat. Mund të kishte diferencime nëse përdori për shembull një program të vështirë, do i kishte të selektuara grup moshat. Po te programet e mia i përfshin gjithë grup moshat. Çfarë kanë të veçantë këto programe? Ku konsistojnë? Këto programet kanë të veçantë që e ke mundësinë e dëmtimit e ke shumë të vogël. Unë nuk punoj me pesha shumë të rënda, duke qenë se janë gocat, janë më shumë të tonifikimi, të mirëqenia, shëndeti, dhe jo të sforcimet e tepërta, se gocave nuk i bëjnë dhe mirë. Është edhe ajo kategori të cilën unë e citova dhe pak më parë, e vajzave shtatzëna. Po. Është vështirë? Nuk është e vështirë, po është dhe sikletë. Sa do që i di gjëra që kjo i bën mirë klientës që e shtatzan, prap kja dhe pasigurin. Gjithë më parë shtatzanis, ti duhet të konsultojsh me doktorin ginekolog, edhe nëse të jep ajo okay që mund të bësh aktivitet fizik, ti mund ta nisësh. Nëse ke bërë më përpara aktivitet fizik, ti mund të vazhdosh po me të njëjtat ritme. Nëse ti e ke për herë të parë aktivitetin fizik gjatë shtatzanisë, që ti duhet të fillosh me hapa të ngadalt. Çfarë ke vënë re? Janë vajzat të cilat janë ushtruar për gjatë gjithë vitit, pra e kanë një kulturë të marrurit me palestrë apo ka edhe vajzat të cilat duan të mbajnë trupin në formë për atë periudhë? Shikoj, duke nisur dhe na pyetja me shtatzanin, unë këto muaj të fundit kam pasur 7 goca në palestrë që ishin shtatzane, kam pasur edhe 5 online dhe shumica e këtyre gocave kanë qenë aktive gjatë para shtatzanisë. Kurse një pjesë e vogël ka filluar aktivitetin fizik gjatë shtatzanisë, e i ka thënë doktori, se nëse nuk merresh me aktivitet fizik gjatë shtatzanisë, ke gjasa depresioni, ke shtim peshe të tepërt, edhe mund të kryosh disa dëmtime në trupin, trurin, që dhe i kesh pari parushme. Drini, a është e rëndësishme që edhe ushtrimet të jenë në një farë mënyre të kontroluara, krahasuar me atë çfarë mund të bëjnë vajzat zakonisht? Kanë disa ushtrime të kufizuara, por jo një grup të madhë ushtrimesh. Ato mund të bëjnë ushtrime njësoj si gocat e tjera, flasë për programet e mija, si të thash, programet që i praktikoj unë jam programe aerobike kryesisht, gratë shtatzan duhet kënë kujdes shumë me ushtrimet anaerobike, kur s'futet oksigeni
janë ushtrime që nuk futet oksigjeni në, në trup në mënyrë të regullt. Për shembull noti, nuk i bën noti zhytjet, nuk i bën mirë gjatë grave shtatzana, se fetusi nuk arrin të bëjë oksigjenimin e, e vet, edhe ftojen dhe ngrojen e trupit. Pra duhet gjatë aktivitetit fizik grave shtatzan mos të kalojnë në ritme shumë të larta. Edhe të pinë sa më shumë ujë. Në çfarë muaji këshillon që të fillojnë të merren vajzat shtatzëna me fitness. Të paktën atë tremujorin e parë, thuhet që nuk duhet të mbajnë pesha të rënda, duhet të jenë më të kujdesshme. Vlen edhe në këtë rast? Nuk është e tham, por kryesisht kështu e praktikojnë. Po ti mund ta nisësh shi muajin e parë. Me pa kontroll mund të bëhet dhe muajin e parë. Shtatzan që nuk e dinë që janë shtatzëna edhe mësojnë mbas muajit tretë. Dhe ato gjatë këtyreve muajve mund të kenë bërë ushtrime më të vështira se ato që i lejohet. Edhe prapë deri në çfarë muaj këshillohet që të vijohet palestra fitnessi, marrja me atë? Deri në muajt e fundit mund ta bësh, deri muajt e tjerë patjetër. Kurse muajin e fundit na që fillojnë ato shtrëngimet, sforcimet, nuk ke mendjen që të ushtrohesh. Më pas rikthehen, pas sjelljes së bebit të jetë, sigurisht që rikthehen, ndoshta edhe me disa kile apo më shumë, po. Por kur është periudha që këshillon që vajzat duhet të rikthehen? Pra është vetë vajza që ndjen apo 3-4 muaj sa lind, pas 2-3-4 muaj dhe mund të rikthehesh. Me ushtrime të kufizuara. Mund të ketë lindje cezariane që i ka disa ushtrime, për shembull ushtrimet e barkut, i ka pamundura se s'është mbyllur plaga. Qartë. Pra ajo duhet të bëj një aktivitet fizik shumë të kujdesshëm. Pa zgjatje trupi që mos të hapen pejnë. Cilat janë disa prej ushtrimeve që sugjeron apo që u jep vajzave gjatë procesit të fitnessit? Ushtrimet që sugjeroj gjatë lindjes janë ushtrimet aerobike. Ushtrimet leta me peshën e trupit, maksimumi me gira 2 kilqe në dorë, ushtrimet të përgjithshme që i kapin gjithë grup muskujt, që të forcohet konstrukti, që të mbaj peshën e fëmijës, se bebi që po krijohet. Edhe ushtrimet janë skuote, mund të bëjmë ushtrime për krahët, ecje lehtë, step. Sa herë në javë këshillohet? Edhe për ditë, do ishte mirë dhe për ditë, vazhdimisht të ri gjatë aktivitetit fizik, njeriu shton eritrocitet, që transmetojnë oksigjenin, gjakun, ushqimet, gjë që ndihmon në rritjen e shëndetshme të bebit. Këshilla që do t'u jepje të gjitha mamave të reja që merren momentalisht me palestër, por edhe atyre që duan shumë shpejt të nisin për të mbajtur trupin në formë për dhe bebin. I rekomandoj të nisin aktivitetin fizik patjetër. Ka për t'ju ndryshu jeta, do ndihen femra më të forta, më të shëndetshme dhe do i rritet vetbesimi. Se mbas shtatzanisë është periudha që duhet bëj më shumë, se kalojnë edhe atë periudhën si ditë depresioni dhe ushtrimet aerobike rrisin endorfinën në trup, që është hormoni lumturisë. Edhe këtë e çliron vetëm me ushtrime aerobike. Mama të lumtura dhe bebat e lumtur në fund. Drini, falenderoj shumë edhe je i lirë ndërkohë për të bërë. Faleminderit. Faleminderit.